Ndes në këtë fillim jave dhe si çdo ditë të parë, unë ju uroj që kjo javë të shkojë mbar për gjithë ju. Shpresoj që edhe fundjavën ta keni kaluar këndshëm me gjithë luhatit dhe ndryshimet e motit dhe të temperaturave. Jemi dhe sot në Rreze Dielli në transmetim të drejtë për drejtë deri në mesditë, deri në orën 12, kështu që shpresoj që në gjitha hapësirat tona të na ndiqni dhe të gjeni pak kohë për të marrë nga ajo që kemi për t'ju ofruar. Jemi tashmë në pjesën tonë të parë, një pjesë ku ne ju tashmë jeni mësuar, e nisim kryesisht si çdo ditë me titujt kulturor, me faqet kulturore të gazetave kryesore, që botohen çdo ditë në tregun e medias së shkruar. Dhe unë do ta filloj pikërisht me këtë pjesë. Do të nisim me gazetën Shekulli për ditën e sotme, të shohim se çfarë na kanë ofruar si argumente kolegët tanë të kulturës. Në faqen kulturore të kësaj gazete mund të lexojmë: gërmimet arkeologjike, probleme në restaurim dhe konservim. Gjatë Kongresit Ndërkombëtar të Studimeve Arkeologjike Shqiptare, arkeolog nga mbar bota radhitën zbulimet e reja në këtë fushë, por dhe disa nga problemet kryesore që hasën gjatë gërmimeve. Shohim në një foto dhe luan përzhitën drejtori i Institutit të Arkeologjisë. Gjithashtu kemi edhe një përmbledhje të shkurtër në lidhje me atë çka u tha nga arkeologët e huaj në këtë Kongres Ndërkombëtar. Do të vijojmë me një tjetër shkrim. Ese, më tepër se një trishtim, në qendër të këtij romani është kolonel Mirand Kraja, që bëhet mburoja e pakalueshme dhe e pathyeshme në çështjen aq të nxehtë të tjetërsimit. Një shkrim që na vjen nga Përparim Hysi. Dhe disa shkrime të shkurtra në pjesën e sipërme të kësaj faqe, pedagogët e Universitetit të Arteve në FAB. Pyetësor mbi teatrin kombëtar. Llastiku i Xhafës siguron mbijetesën dhe çlirimi i Tiranës në TEN. Këto kanë qenë argumentet kulturore të sugjeruara në ditën e sotme nga kolegët tanë të gazetës Shekulli. Do të kalojmë tek gazeta Panorama. Në gazetën Panorama, në faqen kulturore mund të lexojmë: fenomeni femrat, publiku do Ermal Mamaqin, një komedi shqiptare në kinemat e kryeqytetit. Sallat e mbushura plot me të rinj që qeshin edhe kur aktori s'ka nxjerr asnjë fjalë nga goja. Shohim dhe disa foto të momenteve të këtij filmi, të filmit Femrat, ku është protagonist kryesor Ermal Mamaqi. Kalojmë në faqen tjetër. Vdekja në letërsinë shqipe nga migjeni tek Ismail Kadareja. Departamenti i letërsisë zhvilloi konferencën shkencore. Për te rasteve heroike që kanë bizotruar para viteve 90, vdekja në prozë e poezi. Shohim dhe në foto shefen e departamentit të letërsisë, Durata Shehri. Këto kanë qenë shkrimet kulturore të gazetës Panorama. Do të ndalemi tani në gazetën Shqip. Në gazetën Shqip mund të lexojmë: apostulli i shkrimtarisë shqiptare, 100 vjetori, Petro Marko, kujtohet sot në bibliotekën kombëtare. Dhe nga Aleksandër Qipa, vendlindja i rikthen borxhin Petro Markos. Është një shkrim i zgjeruar në këtë 100 vjetor të shkrimtarit madh shqiptar. Shohim dhe një foto të tij. Gjithçka ju mund ta lexoni më gjerësisht në faqen kulturore të gazetës Shqip të ditës së sotme. Kemi përfunduar me të, do të ndalemi në gazetën e fundit, në gazetën Integrimi. Në të mund të lexojmë: ekspozita, arti figurativ dhe tendencat më të reja vijnë në udhët 3. Pak më lart lexojmë: në kuadër të 200 vjetorit të Wagner, opera e drithërimave të shpirtit Tannhäuser prek skenën shqiptare. Janë mbledhur artistë amerikan, britanik dhe skocez që i dhanë jetë operës të Tannhäuser për herë të parë për spektatorin shqiptar. Dhe dy shkrime të shkurtra: premier në Metropol, vepra e Molierit. Për ju gjithçka, premier e cirkut të Tiranës. Ja, pra miq të Rreze Dielli, këto kanë qenë dhe argumentet kulturore që ju mund t'i lexoni vetëm më gjerësisht në gazetat që ne ju referuam për ditën e sotme. Kjo ka qenë në momentin ynë i parë në këtë hapësirë tonën, ndërkohë që tani do të kthejmë vëmendjen dhe kuriozitetin ton sigurisht tek momenti i almanakut. Të shohim se çfarë ka lidhje me datën e sotme, ngjarje, personazhe dhe momente të rëndësishme që duhen kujtuar. E ndjekim së bashku.
25 nëntor 2013, Dielli ka lindur në orën 6:41 minuta dhe do të perëndojë në orën 16:15 minuta. Kohëzjatja ditore do të jetë 9 orë e 33 minuta e 51 sekonda. Petro Marko lindi në fshatin Dërmi të Himarës në vitin 1913 dhe vdiq në vitin 1991. Ishte shkrimtar i njohur shqiptar. Në kulturën dhe letërsinë kombëtare, Petro Marko është personalitet i përmasave të mëdha me shpirt e mendje të paluhatur para çdo stuhie. Ata që e kanë njohur nga afër Petro Markon kanë ndjerë se brenda tij prezantonte një besim madhor ndaj njeriu dhe mirësisë. Paraqitja e shkrimtarit Marko me 2 romanet e tij të para, Hasta la Vista dhe Qyteti i fundit në vitet 60, janë një kthesë e vërtetë në historikun e shkurtër të romanit shqiptar. Lope de Vega ka qenë poet i njohur spanjoll. Ai ka qenë gjithashtu një nga figurët kyçe në letërsinë spanjolle. Reputacioni i tij vjen pas famës së Cervantes dhe emrat e tij të artit kanë qenë The Phoenix of Wits, Master of Nature për shkak të volumit të punës së tij. Gjithashtu de Vega është dhe autor i shumë novelave. Disa prej veprave të tij janë La Dragontea, Rimas Sacras e të tjerë. Freddie Mercury ishte këngëtar, kompozitor anglez. Ai ka qenë lideri i një bande të njohur siç ishte grupi Queen. Mercury ka ndëruar jetë në vitin 1991. Disa nga këngët e tij më të famshme ishin We Will Rock You, Show Must Go On, We Are Champions e të tjerë. Ai lindi në Zanzibar dhe disa kohë jetoi në Indi. Mercury është cilësuar si një nga zërat më të mirë të gjitha kohërave. Këngëtari i njohur vdiq në moshën 45 vjeçare dhe për nder të tij janë ngritur disa statuja. Augusto Pinochet ka qenë diktator kilian. Ai u vetvedosi president i vendit që prej vitit 1973 deri në vitin 1990. Grushti i shtetit ushtarak e solli atë në qeveri dhe më pas u mbështet edhe në KSHB-ja. Ka zhvilluar një politikë të shfarosjes së kundërshtarëve nëpërmjet vrasjes, ndalimit arbitrar, zhdukjeve, torturave të tjerë. Gjatë sundimit të tij, ai kishte një rritje të fuqishme ekonomike, duke i quajtur epokën e tij mrekullia kiliane. Fjala e urtë, mëngjesi është më i mendshëm se nata. Kuriozitet. Më parë është quajtur radio dore, mirë po ky qyll gërvishtës duket më shumë si një telefon celular Nokia i vjetër. Ndërtesa ndodhet në Londër dhe ishte në qendër të vëmendjes vitin e kaluar, pasi reflektimi i diellit nga panelet e saj shkrinte pasqyrat e automjeteve në rrugë. Ndërsa tani rivjen në media për ngjashmërinë që ka me telefonin celular, siç tregohet edhe nga fotografitë nga një aeroplan pasagjerë që ka fluturuar mbi Londër këtë javë. Ndërtesa duket si një Nokia 2600, telefoni që ka dalë në treg rreth 10 vjet më parë. Duket si një telefon celular gjigant që ndodhet në rrugë, ka thënë pasagjeri 48 vjeçar Stephenson, i cili ka realizuar edhe fotografitë nga aeroplani. Pra miq të Rreze Dielli, ky ka qenë almanaku i ditës së sotme, ndërkohë që tani do të kalojmë në një tjetër hapësirë me shumë rëndësi. Në fakt, disa javë rresh ne do të jemi bashkë këtu në transmetim të drejtë për drejtë çdo ditë të hënë për të folur për rëndësinë e mjedisit. Unë do të prezantoj dy miq të cilët na vinë për herë të parë këtu në emisionin tonë dhe më pas do të shpalosim argumentin për të cilin do të diskutojmë. Atëherë, është zoti Aulend Guri nga Drejtoria e Politikave dhe Edukimit Mjedisor në Bashkinë e Tiranës. Faleminderit që jeni këtu. Dhe zoti Jakob Dëç, menaxher i projektit rajonal të GIZ për shtatjen dhe ndryshimeve klimatike në Ballkanin Perëndimor. Welcome. Sigurisht do të kemi edhe mundësinë që të përkthehet zoti Dëç. Në fillim munduaj që të bëj me dije në lidhje me rëndësinë e mjedisit edhe çfarë po bën Bashkia e Tiranës së fundmi në të mirë të mjedisit, është në mirë të gjithëve apo jo? Bashkia e Tiranës, në moton qytetari i informuar është aleati më i mirë i qytetit, ka dashur të vendosë një standard të ri për sa i përket transparencës, ku çdo qytetar do të informohet në kohë reale mbi nivelin e ndotsve të ajrit
për qytetin e gjithmonë të Tiranës. Për Tiranën, për kryeqytetin. Ky është një standard i ri transparence ku të dhënat e monitoruar nga Instituti i Shëndetit Publik dhe të ażhurnuar nga ekspert gjermano-austriak do të bëhen të aksesueshme jo vetëm për ekspertët e fushës mjedisit që ka qenë parë, por edhe për qytetarët e Tiranës. Dy ekranet ku do të publikohen këto të dhëna do të jenë ekrani pranë bankës Credins në blok dhe pranë bankës Credins tek ish-kinema Partizani. Përveç kësaj, qytetarët e Tiranës mund të vizitojnë faqen zyrtare të Bashkisë Tiranës www.tirana.gov.al dhe mund të gjejnë një informacion më të plotë dhe më të bollshëm për sa i përket nivelit të ndotës së kësaj nisme të Bashkisë Tiranës. Qëllimi direkt i kësaj nisme, i kësaj iniciative të Bashkisë Tiranës është krahas informimit të qytetarëve është edhe rritja e përgjegjësisë dhe sensibilizimit, sepse jemi ne ata që ndikojmë direkt në uljen apo në ngritjen e këtyre nivelit e këtyre ndodhësve dhe në fund pasojat i vojmë po prap ne. Fakt duhet kuptojmë më mirë si funksionon ky mekanizëm. Si mund bëhet e mundur kjo pjesë që ju shpjegua, duke qenë se që nga shumë e lehtë dhe e kuptueshme për tu? Kjo, siç e thash, mund të nuk e kuptova edhe një. Jo, e kisha fjalën për mënyrën e aplikimit. Si mund të aplikojnë gjyqtetarë që të marrin informacion në lidhje me këtë pjesë? Mjafton, e thash edhe pak më parë, mjafton të hyjnë në faqen zyrtare të internetit dhe mund të gjejnë informacionin e nevojshëm. Po. Besoj që ka gjetur përkrahjesi si nismë. Absolutisht, pas nesër ne kemi edhe lançimin e fushatës së monitorimit të cilësisë mjedisit, ku të ftuar krahas kryetarit zotit Titujt Basha do të jetë edhe ambasadori gjerman si dhe një grup gazetarësh gjerman që do t'i bëjnë një honë këtij lajmi. Sigurisht që ne kemi këtu dhe zotin Jakob Dëç, është pjesë e rëndësishme dhe kjo e mbështetjes në këtë nismë të bashkisë, duke qenë dhe menaxheri i këtij projekti rajonal për përshtatjen e ndryshimeve klimatike në Ballkanin Perëndimor. Unë do të kisha dëshirë të dija se kush është roli i GIZ në mbështetje të kësaj nisme të bashkisë së Tiranës. We have here the manager of the project Climate Change Adaptation in Western Balkans, and we would like to know more in details which is the kind of support the GIZ is giving to the Tirana city. Okay, first of all, good morning, and thank you for inviting me to the show to say a few words about this very important topic of climate change adaptation. Also now, because we are starting to work together with the city of Tirana. Mirëmëngjesi, dhe së pari më lejoni t'ju falenderoj për ftesën për të marrë pjesë në këtë emision, duke më dhënë mundësinë të them disa fjalë në këtë aspekt të rëndësishëm të përshtatjes ndaj ndryshimeve klimatike dhe të aktiviteteve ose të mbështetjes që jemi duke i ofruar Bashkisë së Qytetit Tiranës. We are a regional project which is funded by the German government, and we are active in 5 countries in the region and also active in other cities in the region, which is Belgrade and Podgorica on top of Tirana. Ne jemi një projekt rajonal, ku pjesë e projektit janë 5 vende dhe gjithashtu 5 qytete të rëndësishme të Ballkanit Perëndimor, siç janë Podgorica dhe Tirana. And we mainly work in 3 topics. Those are the topics that will most likely be, or those areas that will be mostly affected by climate change, which is flooding, drought, and also urban areas. Urban areas very simply because this is where most people live. So this is where most people are affected by a changing climate. Ne punojmë kryesisht në 3 fusha kryesore, në fushën e përmbytjeve, në fushën e aftësirave dhe të qyteteve, të zonave urbane. Kjo sepse zonat urbane do të jenë më të prekura nga ndryshimet klimatike. And especially for cities like in Tirana, you can expect that you have higher temperatures in summertime, but overall, I've seen figures that from the mid of the 80s until mid of 2005, the average temperature increase for Tirana was 2 degrees, and up to 2030, another 3 degrees are expected. So this is quite a lot. On the other side, you will have more weather extreme events, like drought periods in summer, but you can also have very heavy rainfall events. I think in October we had such an event in the Tirana River, where suddenly there was, within a short time, a very heavy rainfall, and I think even damages were done at that time by the water. Në periudhën e verës ne do të kemi
do të kemi nxehtësira të mëdha, sidomos Tiranën. Nëse shikojmë të dhënat e Tiranës nga vitet 1980 deri në ditët e sotme, ka një rritje të temperaturave me 2 gradë Celsius dhe parashikimet janë që deri në 2030 të rriten dhe 3 gradë të tjera. Gjithashtu ne jemi të gjithë dëshmitar të fenomeneve ekstreme, të përmbytjeve, të rreshjeve të dendura të shiut në kohët e fundit. Një rast është edhe në tetorin e këtij viti, ku Tirana u përfshi nga një përmbytje. So on the one side, what might be happening in the future is that you have longer periods with very hot climate, so more than 40 degrees as an example. The other time you might have heavy rainfalls that can lead to urban flooding as an example. And but at the same time we have to be a bit careful. Not everything that is happening now with weather is climate change. I think we have had extreme weather events even in the past. But now we have another parameter coming on top. As an example, when you talk about climate change, you also have to talk about human activity. When we just look back 20 years ago, Tirana had a population just about more than 200,000. Now we have maybe 1 million people. And what you have seen is that many of the smaller houses in the city are replaced by apartment blocks. So those apartment blocks also, of course, have an influence on the temperature in the summertime. And also the soil is sealed by concrete, so the water can go nowhere. So that can actually cause now, with heavy rainfalls, that water is actually staying in the roads. So you have always to see what you can actually contribute to climate change and what is actually also done by activities or planning in the city. Atëherë, nga njëra anë edhe do të kemi një shtim ose një kozgjatje të periudhave të nxehtësirave, të periudhës së nxehtë, dhe nga ana tjetër do të kemi një shtim të rreshjeve, të cilat mund të shkaktojnë përmbytje, që mund të kenë pasoja fatale. Por duhet bëjmë kujdes kur shprehemi, pasi ndryshimet klimatike janë njëri nga parametrat. Një element shumë i rëndësishëm është edhe aktiviteti njerëzor. Nëse kemi parasysh zhvillimet në qytetin e Tiranës, përpara 20 vjetësh Tirana ka qenë një qytet me 200.000 banor dhe sot flasim për rreth 1 milion banor. Janë shtuar blloqet e apartamenteve, të cilat është një nga elementet që ndikon në nxehjen ose në ngrohjen e qyteteve. Kjo është një nga arsyet që na çon të mendojmë dhe të planifikojmë se si mund të ndërhyjmë edhe në planifikimin urban ose planifikimin e qyteteve. Në fakt, unë pikërisht këtë doja të dija, së fundi duke qenë se koha është pak e limituar, se ku do të konsistojë mbështetja e GIZ në këtë nisëm të Bashkisë Tiranës. Here I'd like to know more what will be the support from GIZ in this direction. First of all, of course, if you talk about climate change, you talk about scenarios, what will be in the future. And of course, it's best to start adapting now to what is going to come over the next years. But first of all, you need to know how climate change can be affecting the city. So in the first step, we will support the city of Tirana to do an assessment in each of the sectors, like for construction, for canals in the river, for drainage, and so on. You need to go through the certain sectors. Health sector is very important to see how those different sectors can be affected by climate change. In a second step, you would actually develop recommendations what to do in order that the city is prepared for the changing climate. And you will then see how you can bring these topics into the planning processes of the city. The city has established planning processes. What is important now is to see how you can actually bring the additional topic into it. Në gjatë kohës që bisedojmë, kemi dhe disa foto që e bëjnë më të qarta atë çka po themi, janë të dukshme. Së pari, kur flasim për ndryshimet klimatike, ne kemi parasysh ose mendohet për disa skenare të mundshëm se cilat mund të jenë pasojat që mund të vinë nga ndryshimet klimatike. Por duhet të dimë ose neve jemi duke punuar drejtimin për të identifikuar se kush janë fushat ku mund të mbështesim, siç mund të jenë për shembull shikohet sektor të ndryshëm, kush janë efektet që mund të kenë ndryshimet klimatike në sektor të ndryshëm, por në një aspekt të rëndësishëm në planifikimin urban, se si mund të këshillohet në fushën e planifikimit urban.
Në fakt, unë do kisha dëshirë që ne të jepni më tepër sqarime, por duke qenë se kjo ishte vetëm hapësira e parë që ne mundëm të bënim me dije këtë nisëm të bashkisë në bashkëpunim me GIZ, do të kemi mundësi edhe në javët e ardhshme që të japim detaje më të shumta, kështu që unë sot nuk mbetet gjë tjetër vetëm se t'ju falenderoj dhe do takohemi përsëri bashkë në javët e ardhshme. Thank you very much for being here. Faleminderit shumë dhe suksese në këtë nisëm.